duhet me zgjidhë infermierin, sepse studimet nuk realizohen që janë realizu ma herët. Ne njohim infermierin tradicionale, në jetën normale, dhe atë çka shohim në spital një infermier të ngajt, të kujdes për 100 pacienta, nashta disa herë të qenë edhe nervoz. Infermieria sot studiohet në një format krejt ndryshe. Është e vërtet që shumë universitete janë avancu në mënyrën që shkollohen infermier. Atë çka thash ma herët, çdo inovacion që është vendos, robotika, integrimi i robotikës, qoftë në mësim që na e bojmë tashmë, qoftë në pjesën klinike, mundësia për praktika jashtë vendit edhe brenda vendit, kurrikula që janë standarde me ato shteteve evropiane që mos mundi, asnjë student që është ma pak i edukum se sa ato që gjenden në Gjermani, se sa infermier që gjenden në Spanjë, në Francë, në Zvicër. Mundësia për shkollim postdiplomike edhe vendosja se ku po don me punu. A është pjesa që të përmbush spitali, apo fakulteti, apo shkollat e mesme të mjekësisë, a është pjesa shkencore që merren me projektet hulumtuese, apo projektet që sjellin grande që me lehtësu punën e çdo infermieri. Besoj që ma herët me të vërtet kemi qenë shumë të limituar. Tash kemi shumë dyrë që i çelë si studim. Potencoj prap faktin që çdo kush mundet mu puncu vetëm me një bachelor, edhe ka vende për të gjithë, edhe prap ka me pas mungesë për to.